mundësohet nga Eurosig, Birra Stella, Kontakt, Panini dhe sponsor general Tirana Bank. Mirëmbrëma miq të Ora News, mirë se vini në Euroskaner dhe përmbrëmjen e sotme. Siç ju premtuam, ne jemi sërish së bashku me ju dhe me të ftuarit tan për të diskutuar rreth këtij kampionati evropian që është drejt fundit të tij. Vetëm një ditë na nda nga finalja e madhe, super sfida mes Portugalisë dhe vendit organizator Francës, mes dy gola shënuesve më të mirë, Griezmann me 6 gola dhe Cristiano Ronaldo me 3 gola. Janë luajtur 50 takime Gerti deri tani, 51 do të jetë ditën e diel. Me mesatare prej 2 golash nuk ka qenë kampionati shumë shumë golave, por kampionat vetëm defensiv. Franca. Okej, vetëm Franca është ajo që ka më shumë gola se të gjitha deri tani, 13 gola. Sigurisht do të ndalemi te rrugëtimi këtyre dy finalistëve, por kemi edhe shumë kuriozitete. Kemi dhe jemi në countdownin e fundit me prezencën e Violës në studio. E kemi edhe 3 puntata dhe pasaj ku i dihet nëse minus 2, iku kjo. Jo, s'ka. Sapo e kemi filluar, megjithatë mi mbrëma të gjithë, flasim pra sot, është ka paus kampionati, është gongu final ditën e diel, finalja shumë e bukur, në fund të fundit nuk ka ato skuadra që kanë pritshmëritë e shqiptarve, por për irës vërtetës është një finale dhe sido që tjetë për cilë një loj emocioni. Ne do të ndalemi, sot kemi kolegë miqë të cilët do të flasim edhe në përsaj përket Europianit dhe rukëtimit të deri tanishëm në këtë event. Kolegë miqë, por do të theksoja dhe tifoz gjerman më së shumti, gjerman të djegur, të lënduar, pak të skuqur nga tetë. I përshëndesim edhe. Të djegur, të lënduar. Po bëj pjesë vet ndaj. Mirëmbrëma e Nomuju, mirë se vjen, speaker i Ora News, por dhe një avokat me profesion. Faleminderit për ftesën. Nuk e di e ke ushtruar, mirëmbrëma. Po, e ushtroj. E ke ushtruar. Po sepse edhe Gerti avokat është, po nuk e ka ushtruar një ditë vetme. Shpresoj që do kemi ndonjë çështje. Po të marr avokat. Ndaj me rudicionin nga pikpam një rispudensës, kështu që jemi në regu. Avokat tifoz me? Gjermanin, sigur. Tifoz me Gjermanin. Ja, Gjermanin parë. Ja dhe një Gjerman për balë, miku juni për shdo mbrëmëshëm, Artan Pogoni, më mbrëm Artan. Mbrëma, mbrëma. E kemi shkartisur pak. Ndoshta kur s'kan deshje, jemi dhe pak nuk na kapa i vrulli vrap. Jo, kjo të regon që Gjermanat janë fair play gjithmonë edhe kur unë basin vinë në për studio, se po tishin a gjikshu edhe miqtë e mi që... Absolutisht. Do vinë, do flasin, natyrisht do shajrit solit sot, dje. Ishte qeshi ambitor dhe. Jo, s'ka problem. Mirë mbrëma, Entela Bebri, mirë se vjen, je modele, pjesë agjensi Sony Angel, për gjithashtu dhe një studente për financë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se gjitha. Financë, edhe unë kam studiuar për financë, por... Dhe modele. Bashkohem profesionin me modelingun. Tifoze me? Gjermanin, si shumica shqiptarve. Me Gjermanin, prej shumë kosh? Prej shumë kosh, që e vogël. E mërzitur pak? Pak, por jo shumë, sepse Gjermania nuk është se ka bërë një lojë të mirë fillë, si për herë, kështu që nuk ka luajtur shumë mirë. Ja dhe një eksperte finance me këmë në tokë, po gonë, nuk ka rritësolt me ajsa e kanë dikur, ose me ajsa e kanë thënë. Besian Pesha, është mik personalimi, por edhe mik i shumë gazetarve, është nga Nis Mathuri, aktivist shumë përsa i përket edhe çështjeve sociale, aty ku vëmë më shumë në këtë vënd ku jetojmë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Faleminderit që erdhe. Faleminderit për gjithë insistimeve dhe me gjithë modestinë tënde që unë jam sa afër aq edhe larg europianit. Tifoz me? Me Gjermani. Tifoz me Korin e Vlorës kundër Ricolit. Me Korin e Vlorës kundër. Ka qenë më i fuqishëm ky i Vlorës ndaj kundër Ricolit? Po tash i tifoz të kuptojnë që është Kori i Vlorës. Kori i Vlorës kundër Ricolit. Jo, sigurisht është shprehje. E kam bërë këtu gra. Ta të dëtit. Kjo është e bukur. Në fakt i përshëndete Pogonin mos qaj me djemë të detit. E përshëndete gjendë. Nuk ishte ide imja, pa më vërësisht mirë. Mi mërëma, Klodi Karaj, mirë se vjen. Spiker gjithashtu mos më nga të mos e dyti. Spiker gjithashtu i Ora News. Faleminderit për ftesën, tifoz me Spanjën, jemi gjithë. Tifoz me Spanjën. Tifoz me Spanjën, qava herët, po t'i referojmë statusit të ndjeshëm, që e qami është me radhë, kam qarë pak herët, dhe mbështetës i Portugalisë. Mbështetës i Portugalisë. Si tifoz madrilen me Cristiano Ronaldo, ka një ndërthurje këshu, një lëmsh të bukur. Një ndërthurje interesante. Mirë... E gjenë, edhe në finale, sigurisht. Mateo, nga INTV, shumë afer dhe me një uri
Jashtëzakonisht thuajse të një gazetari adapt sportiv, kryesisht jo vetëm për Gjermaninë, por tifoz me Gjermaninë, me mbrëma. Me mbrëma, sepse që Gerti ishte avokat, Gerti e ushtron avokatin. Avokati mirë italis. Edhe tivu e tha tivu, nuk e tha tivi. Nuk më ke ndjekur, po kam qenë më shumë se sa real, absolutisht. I përshtatshëm për reformën drejtësi. Thjesht nuk më ka mërzitur për të vetëm në fakt se Italia nuk humbi. Apo doli jashtë nga penaltit. Dhe unë, me qenë se do flasë për Gjermaninë, nuk du fare të ketë Italia dy brenda, nuk do flasë fare për Icolin, se nuk du fare ta përmend Italinë. Gjermania, shkurt fare, do më thëmë përmendimin tim, aqë kishte mundësi dje. Absolutisht, ashush. Absolutisht, normal. Timi realist. Jo, thuaj e këtit, se unë e dilem. Jo, do më thëmë, kështu e shikoj unë. Aqë kishte mundësi, e kushtzuar shumë nga mungesa shumë të rëndësishme, mungesa boshti, qendër mbrojtës, qendër mesfushor, sulmus, pa çka se Gomez u përfol shumë sulmus që vjen nga Beşiktaş e tjere tjere, po rezultoj shumë i mirë me ndeshje me Italinë, kështu që e vuajti shumë mungesën e sulmuesit, kështu që po t'ja heqim Francës mesfushorin qendror, një mbrojtës qendror dhe sulmusin qendror, nuk e di si do shkonte ndeshja. Fakt argumentet tila... Kështu si e ke analizuar ti Mateo, deri tani nuk e këshim parë nëse ja ishim këto komponente. Jo, përthoja për skuadrat ashtu quare tura të mëdha, si që janë në Gjermania, Franca, të mëdha të pak të në letër, unë me dojë që nuk duhet përbëjnë shumë diferenze, nuk duhet që dojnë skuadrat kur mungojnë 2 apo të qoftet e 3-4 lojtarë. Nuk e di kjo është defekt i vetë trajneri që bën për zjedhjen i lojtarëve që zvëndsojnë dhe nuk japin maksimumi, sepse thuash për një skuadrë si Gjermania që që dojë sepse nuk ishte 2-3 lojtarë, atyre ku qëndronë skuadra e mirë, kampion e botës, pretendente kërësore për Europian. Një pjesë shumë rëndësishme, futbol është edhe qëndryshmëria. Nuk do të ndikoj aqë shumë sa për gjenë pasaj fajtorët. Fajtorët do të gjenë të vetë e Gjermania. Absolutisht që ndikon. Madje po të rikëthemi ndeshjen e Francës që bëri me neve në Shqiprinë, kusht nuk ishte Pogba dhe Griezmann fush, ishte problematike për Francën. Më kërta Gjermania, theme dhe për skuadrën e tjera. Mundëm në kushtë të shumë, nuk ishte Cristiano e mundëm për Portugalin. Êshtë argument që në një komptare, 3-4 lojtarë, kryesorë, pra një bosht, ndikon, një komptare është plus për një komptare në qofë se shumica lojtarëve nuk janë shpërndarë në shumë ekipe. Si Gjermania, për shumë, boshtin e ka të Bayerni, Dortmundi, edhe tek tuk ti heqesh 3-4 lojtarë kryesorë që kanë luajtur, është një brez i caktuar, që është që në 2008, me radhë 2010-2012, dhe futen lojtarë si Kimish, Shkodran, Mustafi, cilët nuk u komportuan dhe aqmi. Jo vetëm kaq, po vjen nga një ndeshje e stërzjatur me Italinë. Absolutisht, është kjo. Edhe ajo është nuk diskutohet, dhe më thënë që ka dhe jo efektin e vetë, për më tepër që dy lojtarë prapë gjatë ndeshjes se djeshme dollën një ashtë fushës, po sigurisht, dhe më thëmë. Nuk edhe Schweinsteiger me probleme e rinë fushë. Kështu që duket qartë lodhja, ishte qartë atë jetu. Schweinsteiger është lojtar që vjen me 300 minuta kampionat. Mateo, grupi Bayern, ama ka shënë një dëmtuar, ose nuk ka shënë as pak në formën që luan me Bayern? Ajo që të bëmë për shtypje për të vazhduar atje ku e nisi bisedën zëtria, është, okej, boshti ka shumë drejt, Mateo, që thua, po si ka mundësi që shkon një ekip ka që madhë, Gjermania me një sulmus, një kampionat europian. A kjo është? Ke përzjedhe para prage, para se të vindën europian. Sulmus edhe dështim totalis. Parashikimet që mund të të vritet njëri ose tjetëri, ndodhin, dhe ka ndodhur gjithmonë. Në shdo kompeticion ka pas dëmtime të lojtarëve shumë mirë, në Majmen Baljak, për shemë, në 2006, që s'ka lujtë kundër Italisë, në kulmin e ti, ishë kapiteni skuadrës. U vra, nuk lujti. Si ka mundësi gjithë kë Gjermani, do të thoja unë, pra që në përzjedhe, shumë nostalgjik, ose si tuaj shumë qokatar në termin shqiptar, po themu në Lëvik të radhë, kur i thretë dhirë po Dolskin, 18 minuta aktivizim gjithse, në gjithë Europianin, nuk aktivizon fare, dhe rigjen Gomesin, pavërsisht se a i gjithmon ka treguar dëshirë për kryetë me Gjermani, aqë sa ka jep, në mënyrën e vetë, zhjithë situatë. I dhe në apsirë. Dhe përveç se këtyre dyve, pra si tu është të konsumuar pa fund, ne u abitëm kur pam Gomeshin në një skem qarë që pilloj të duke bëgolla, nëse kishim vite pa e parë. Pa tjetër. Edhe ndodhë që kur edhe Gomesh vritet, kush do luhet në futbol? Kishe një Müller të allakatur nga të gjitha format, një gëtë që jashtë format totalisht, që s'ja sulmus mirë fill tipik atje të këporta, janë gjithmonë të fshejo, sulmus dytë, me sfushor krau, që vinë, ndo me dhe nuk janë ata lojtarë tipik të gollit. Këtu të thoja unë që Lëvi, pa masa fare mbrojtëse për të arritëse, që të vritën tre dhe këtë tre tjerë, është okej, po ja që këtë neshës kishtë asit tjetër. Edhe u, Gjedira doli,
Po të mos luante dhe Schweinsteigeri, kush do luante? Me së fushë nuk e ditë, se si do vinte. Me gjitha të është përzjede ti dhe ja ku ja dha rezultate. Po, po, Gon, ti sot e ke bërë analizën më mirë, ke reflektuar, sepse dje nuk i the shumë të ato këtyre gjërave. Ka fjetur, ka fjetur. Ok, një përshëndetje shkon dhe për Glenn Tafajen, mi mbrëma Glendi. Mi mbrëma, me Glendin kam qenë, deri vondi. E, keni analizuar mirë të kam mbështetur. Do kemi... Ja, me atë mos qaj... Jo, më ne jemi këshu bashk kallëgji, do më thonë, të dy jemi jashtë Europianit, që qëmë halëm njëri tjetër, do më si dolim, si u eliminuam këshu. E, da një presim Francë, Portugalia dhe... Glenn, që ndodhë tani një ditë mbrapa, naturisht përqëndruar gjithë shkate kë Francë, Portugali, me gjitha të, janë edhe ato, le të temi, ishtë dhëndë dora e fundit skuadrave cilat dolën. Po, disa informacione ka edhe për ndeshqen e ndeshme pra të Gjermanisë me Francën, sigurisht ka Mercato dhe gjithë kontura e informacioneve ditës sot me kërësisht pjesës dytë, pra që janë edhe më të fundit, që do mundohemi të i pasjurojmë dhe më fundu të ambylli me një gosip si gjithë një. Shku që kjo do tjetë lidhja paka shumë e ditë sotnë. Shë marë kush me Ricolin, se Shqipëria kuptoj janë marë që i pak dhirë, po të pak... Jo, unë kam fjallet e Ricolit vetë, që ka thëmë pra të episod, po nuk i zbuloj. Oke, pas pak, po do të flasim për të. Mirë, Glenn, do të vim shumë shpejt, këthehemi dhe për të vazhduar, e pysim pak edhe financierën, apo homologën fitat duash. Kolegë. Kolegë. Entela, po e ke ndjekur paka shumë komtaren dhe kampionatin europian, përveç Gjermanis, komtarja në një kuriozitet ose përjetim ndryshe këtë herë? Përjetim shumë i madh, sidomos me qenë se kombëtarja ishte hera parë që merrte pjesë në kampionatin evropian. Shumë emocione, pavarësisht se nuk u kualifikua, ka luajtur shumë mirë me dinjitet dhe jemi shumë krenarë madje. Përveç Gjermanisë, me qenë se nuk u kualifikua dot për finale, tani na mbetet të bëjmë tifo për Portugalinë. Për Portugalin? Pa. A në më revansh ja, por vërëm mundi Francën, e asgjesoni armikun, apo jo përshja? Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër, absolut. Gjithmon me ritmet blënjate. Absolut. Duhet pa tjetër. Me gjitha të tek Gjermania, evidenton dhe një lojtar që të lë përshu, zakonisht shumica vetëm njëri, dhe njëri rëtullohen. Zakonisht janë ato emrat më të spikatur që janë Schweinsteiger, është Ozil, apo Müller, këto të tre. Plus që nga kanë zhgënyër pak, si do mos më ndeshin me Italinë që me ato penaltit që i humbëm, që të tre, këto lojtarët më të mirë të Gjermanisë më humbëm penaltit. Më humbën me shumë ata ndej dhe u liruat, në faktën për atë mbrëmje. Pa, jo të djenë. Ato djenë, nuk është se diskutojmë nëse krasën të një Müller, Ozil me Pele, me... Ja, nuk po bëjmë diskutime të këre. Mi, prende për sotë dhe ata ishin... Me gjitha të i ka ndodhur mbaj mënd, jo se u bëni gafë drastike, po më rezultoj, folëm dhe në profesor Duro në dhe me tjelet që ishte një gabim i portierit goli dytë, Gjermanis, dhe këshu i ka ndodhur edhe Oliver Kahnit një paraqitje të shkëlqyer në... Në finale me Brazilin. Në finale me Brazilin e lëshoj komplet edhe i qau. Dakor, do më thëmë, unë më tepër, nuk mundohem të justifikoj Noirin me faktin që ishte Zhiru aty. Edhe mbrojtësi ishte poshtë Noirë, edhe poshtë Zhirus. Këshu që i bje që do t'a kapte Zhirut, do t'a bënte gollë. Për nga eksperienca, në pytëm dhe Glendin, apysim pak për nga eksperienca, pak të nga trajnerët, pak të duhet t'a grushtonte. Po, duhet t'a grushtonte, u mundua që t'a stoponte, ishte një vendim shumë i shpet që rezultoj problematik. Problematik është që momenti që mbrojtësi e ullë në zonë dhe pason gabim. A ishte fatale, qofse ti mbrojtës e sielë në zonë topin, atëre kryo dhe gjitha jo. Shqy që jo plotësisht, ishte e përbashkët. Me gjitha të, aty e mori, si që mori dhe Berishës në deshën tonë. Po, Mateo, ti the që nuk do të përmëndush as pak arbitrin, por ngelemi pak të penaltia, ishte dyshimt, apo ishte e drejtë, sepse ne dje e pamë më vjolle dhe... Sa shumë... Po goni ma kërkoj prapë në WhatsApp, një ditës, lutëm edhe njërë kështë Qiko, në gjithë që këtë rasin e penaltis, e gollit të dytë, se mund të ketë një faullë të prapë. Qive një pak. A, filluat ka apë e një? Po jamë, jo, janë komendat të burë. Qive pak. Po e gjedi gëndi, flitet për Zhiru. Po e gjedi gëndi edhe të rasin e që themin e Noiri ka bërgabim, shikoni pak të vizion, ja, se mund të ndjegim i që. Qa e ka? Po jamë, prit, do të shikojme. Po e kapi që i kësi më relons. Se si shtyhet aji dhe se si... Këte e pretendoj dhe Noirin, fakt, e pretendoj dhe aji. Pa, i ka shkuar me një arbitrit. I foli dhe Ricolit atje, po nese se
nuk më pëlqen. Ricoli ngeli të folje. Këto veprime. Nëse me gjitha të kërcim që ka bërë, mos ishte Zhiru, a i do ishte rëzuar më keshë kam përshtypin, me gjithë kërcimi dhe goditje në topit. Qedoj gjithë mbrojtja Gjermanisë, një Ojdes që është provuar shumic në kohës në kra, vedëm të Shalke luon në qendër të mbrojtjes, edhe atje që donë shpesh herë, fut Ojdesin edhe mori famën Ojdes të ndeshja, sepse bëri për veprimin me Zhiru. U tregua aroganca e Zhiru, se ishte gabimi Zhirus. Ishte gabimi Zhirus. Nuk u pëlqye Jonathan ta, është një 20 vjeçar, që lua me Leverkusen, që e zbulimi kampionatit Gjerman, ka lua dhe në qendër të mbrojtës, edhe është provuar, dhe më thënë, nuk u provua fare këtë kampionat, Europian. U preferua Hodes, që ka lua dhe gjithmonë në kramë i Gjermanin, të fuse në qendër të mbrojtës. Dhe thënë, nuk e di se si, në atë moment, mbrojtje ishte Mustafi, Hodes, Kimiq edhe Hector, një mbrojtje që po ti marrë me emra veç e veç, që donë. Që donë pak. Besam, po opinioni jytë për, edhe për këtë ndeshje, për në përgjithësi për Gjermanin e këti edicionit. Që unë si jam ekspert edhe nuk ditë për mund me skema dhe me qështje, por ajo që ka menduar për shumë ndeshje në fundit, ka qenë Basti që Lëv ka vëmë vazhdimisht për Müllerin, i cili vazhdimisht në çdo ndeshje ka treguar që këtë kampionat ishte dobët. Dhe fakti që edhe Sulmusi tjetër u dëmtua, dhe praktikisht Gjermania nuk, dhe ajo që vuren në ndeshje, nga gjithë në ishe që Gjermania nuk gjente do të portën. Pavarësisht se organizonte, do më thënë, shkoj shpesh dhe ushtronte pressing në fushën e Francës, nuk arinte do që të bënte gol, sepse s'kishte kusht të bënte gol. Pra, Sulmi ishte shumë dobët, Müller ka qenë dobët gjithë kampionatin, nuk ka bërë asnjë gol, humbi dhe penaltin me Italinë, dhe mendimi im është që pavarësisht pjesës së arbitrit, që për mendimin tim është për diskutuar edhe çështja e penaltisë edhe ajo pjesa e golit, që mund të kishte faul aty, por që kjo është një çështje tjetër, Gjermania ishte dobët, do të thonë dje ka qenë e dobët, mund të jetë edhe faktori i lodhjes, mund të jenë edhe gjëra të tjera, por kryesisht unë besoj që ai Basti kokfort tek individ të cilët nuk prodhojnë dhe duket që janë dobët, dhe kur janë dobët, besimi të prodhojnë. Jo, është besimi të çmendur, sepse ti e shef që është dobët ndeshje pas ndeshje, do më thënë të vazhdosh të investosh kur ti e afër finales, edhe një gabim që ndëshkua. Ka një kuptim, të si flasim për trajnerin, me që se e kemi dhe që është zënadin. është një gjë, po besove, dhe është supersticion nga jere. Beson, ke grupi që ke, edhe e nda mene, në më dhe nuk ka përzgjedhme, nuk ka shku të marë. Kabinati Gjermanë, si që e thote Mateo, ka shumë talente atje poshtë. Ka i natë personal me Kisling, Sulmus i Leverkusen, që bënë vit për vit, gati 20 gore. Ka shi një kampioni bote, pra që ka dalë kampion bote. Të gjithë ulin kokën dhe thone, kjo e di se kjo në nëzori kampion bote. Edhe kjo nuk diskutohet. Kjo është e vërtet. Por, po t'i këthejemi pak që para se t'fillon dhe që ndeshët e para, do me nuk ishte bërva ki, del nori dhe thot duhet lu i Zhvajshtangëri nga minuta parë. Kjo është ta kalosh shik trajneri. Pra edhe këta, lojtarët e skuadrës, masë i qik me supermaci, masë i qik me arogancë, masë e rritur i qik me dhe nga mëndja, se së kanë ndodhë kur që një lojtarë në skuadrët përvejsuzë e Gjermane të flasë para trajneri ose t'japi mënd trajneri, cili do ka qenë trajneri. Kur? Kjo ka qenë disiplina Gjermane, në staff, në grupë, nuk ishte fjallë, fizë trajneri, doli Nojeri dhe tha, Zhvajshtajgri duhet lujt nga minuta parë. Nërkohë, Zhvajshtajgri ishte bozi si salqishe. Qa di thëshme? Edhe Lëv nuk po pyete ime. Eno, po ti? Jo, unë do thoje që dje, po sigurishme, Gjermania dje e bëri pjesën e vetë, me ato problematikat që kishte. Unë një tifoz i zjarë të Gjermanisë, në fakt, sot tha një shprehje shumë interesante, për posë gjithë problemeve që mund të konsiderojmë si pjesën e tortës, ishte edhe ky qeshi ambitor, Rizoli, që e knaqi gjithë ndeshjen. Megjithatë, nga ana tjetër do thoja edhe këtë që e më do të kampion bote me këtë. Në këtë qershin do lut kampion bote. Po si mbrapa Italinë. Jo, në atë rast nuk ishte Italia. Jo, ishte vetë ekipi. Italia kishte një qoftë 3 javë të ekspi. Po pikërisht pra dhe sot Rizoli kur edhe sot në reagimin e vet Rizoli kishte thënë unë Italia tregoi që ka një skuadër dhe ka trajner të mirë. Tan çfarë do të thotë me këtë që e ja mori akun Italisë? Jo. Do jetë pyetur dhe është përgjigje. E mimi, po sigurisht që është përgjigje. Nga ana tjetër pasaj edhe për të kritikuar disi Gjermaninë, aksionet e vetme ishin kryesisht me krosa. Domethënë, nuk mund synosh të gjesh portën me krosa vazhdimisht. Kurse Franca kishte ato aksione,
specifike, por ama kishte aksionet brenda zonës. Ishin lojtarët që krijonin skema. Shumë vertikalizim. Pikërisht, po. Hapun krahun. To hapun shumë jashtë ase, edhe të mendoshim atë mbrojtje që ka, që kishte Franca që rrithte nga të gjitha anët dhe prapse prap nuk arritën. Ajo që kam dëgjuar sot gjatë gjithë kohës, paktën tan Mateo nga gjithë kohës, nga tifoz të kahershëm gjermanisë, ajo që ka munguar mungon te shpirti gjerman në këto eliminatore. Ishte transferuar gjithë tek Franca. Po bra. Mungonte paktën nga të gjithë e kam dëgjuar e heqim Ricolin, është histori tjetër, është histori një episod, po shpirti gjerman, një Gjermani e ftohtë me atë lojën, okay, jo me atë shpirtin klasik Deutsch të para shumë viteve. Është e drejtë. Nuk dua të futem në biseda tjera në përzjedhjen e lojtarëve sepse edhe aty ndikohet shumë kjo pjesa që u përmend pak më parë. Ai beson akoma te Podolski. Merë Podolskin me pak minuta. Ai ka inate personale me lojtarë si Schmelzer, Kisling. Beson, po nuk e futi. Jo, dakord. Do të thënë, ai është rëndësishme. Po mirë, mund të kishte grumbulluar diçka tjetër. Ai nuk provoi Shyle. Ishte vendimtar. Shyle ka luajtur gati gjithë kohën te Wolfsburgu. Mos gaboj, është i dëmtuar. Jo, Shyle nuk është i dëmtuar. Okej. Ishte Rojs, po, drejt. Nuk e mori. Kështu që nuk mungoi shpirti për arsye sepse u mundua që Lëvi për herë parë gjatë këtyre kampionateve u mundua të bënte pak më shumë taktik. U mundua të bënte pak më shumë taktik duke e parë dhe me ndeshjen me Italinë. Ishte hera parë që e ndryshonte skemën dhe u përshtat Italisë me 3 mbrojtësa, 3-6-1. Hera parë u mundua të bënte cinikun, po? Normalisht pa u largu nga stili i huazuar i Gjermanisë nga dikimi shumë lojtarëve që ka marrë nga Bayerni, pa. Pra vazhdojnë me ato pasat dhe është ekipi që ka bërë më shumë pasa, pa çka se ka gabuar i çik më shumë se ekipet e tjera se Spanja që e mban më shumë topin. Po dje me Francën, Franca ka gabuar vetëm 40 pasa, kurse Gjermania ka gabuar 65 pasa. Që faktikisht në moment që ti e koncepton lojën mbi pasat, mbi shtrirjen e pasave dhe moment që ti bën gabime, kundërshtari jot bëhet i rrezikshëm. Dhe gjithë aksionet e Francës kanë ardhur si pasojë gabimeve të pasave të mesfushorëve të qendrës. U nis me Çan dhe Schweinsteigerin mes fush në qendër, u kthye Krosi, kaloi Çan sipër, pastaj u bë 4-1-4-1 ku dolën të dy sipër dhe ngeli vetëm Schweinsteigerin mbrapa. Kështu që gabimet sollën dhe kundërsulmet e Francës. Nuk ishte një Francë e organizuar. Ishin gabimet Gjermanisë këto. Shumë e vërtetë që mungoi shpirti dhe nuk u pa fare kjo. Një diçka që e kam konstatuar, Klod. Mua më ka vënë dhe jam çuditur realisht sepse Franca në të gjitha ndeshjet e këtij Europiani nuk ka qenë kaq shumë e fortë fizikisht as ka qenë ndeshjen me Gjermaninë. Ose ka qenë shumë motivi i trajnerit apo i vetë nga një ndeshje me ndeshjet e fundit, por vinte nga një ndeshje me Islandën. Pa diskutim, po. Ndeshjet leta. Kjo është fati i Francës, por ka pas një koordinim mjaft për t'u admiruar fizikisht, do mendoj që Franca duhet ta fitojë këtë kampionat, pavarësisht se u mbështes Portugalinë. Kanë qenë gjitha repartet, mbrojtja me Sfusha dhe Sulmi një fantastik më. Për mbrojtësit e Kraut nuk kanë lënë asnjë lloj hapësire për sulmuesit gjerman, edhe pse mënyrën e tyre taktike për të manovruar në zonë ka qenë pamundur, por ajo që doja të shtoja është fakti që ky kampionat do të mbahet mend për disa skuadra të mëdha që çuan nderin e tyre deri diku në vend, kujtojm përplasjen Itali me Spanjë, Italia vinte nga i humbje të mërshme 4-0 finales. E kaloi, e suportoi. Më pas Italia me Gjermaninë që kishin këtë tabune e humbjes dhe fitore me njëra tjetrën dhe kjo kaloi. Edhe tashmë Franca 5 dekada pa fituar, mos gaboj, një ndeshje miqësore para 2 vitesh. Edhe kjo iku, kështu që të gjitha të fituara kanë dalë në një farë mënyrë dhe kampioni e botës. Portugalia problemin me Francën, nuk ka fituar Portugalia në përballjet e fundit. Shpresojmë që Franca të ketë shtëruar energjinë dhe të fitojë Portugalia. Mirë. Okej, një pyetje për Mateon, kisha unë, shikon vetëm si komentator sportiv. Kam pas shef. Unë mendoj se do ta bësh. Ka mundsi, nuk e di. Ka shkollë më vetë, a? E di që është shkollë më vetë. Për momentin bën moderatorin. Po. Të kërkoj ndjes për arsye kohe nuk të kam ndjekur, por kjo nuk do të thotë kurse si që gjithë ajo audiencë që keni përfituar fal profesionalizmit të shpjesa juaj. Por nga moderimi, pak të në aspektin e shëse nuk përbëjmë shkollë të, po nga moderimi, të komentimi janë dy shkollat në ndryshme. Absolutisht, pa tjede. Shkolla e komentatorve, shkollë në vete. Absolutisht, po dhe isha komentator... Dhe pasioni Mateos besoj që i bashkom të të dy shkollë. Isha komentator i bezdishëm për shumë veta.
Për shumë veta. Absolutisht. Se kishim Costa Grillo në mbrëmje, tregonte një moment që vjen një çast emocional dhe nuk di ç'i thua. Edhe kur vin mesazhet, "Ore, çfarë the?" Jo, të thon pastaj gafa si komentatori që tha, "Do isha i bezdisëm për shkakun për italianët, do isha i bezdisëm." Çka problem? Po prap duhet ta ruaje pak. Ja, do e ruaj. Do të shkojmë në publicitet dhe vim pas pak, kemi për të folur me lidhjen direkte me Glendin, shohim se çka thon Ricoli dhe më pas vjoj me insertet sot në këtë pauzë europiani, është thuajse janë thuajse hapat e fundit, por ne vazhdojmë, do të jemi deri të dielën mbrëmjes së bashku. Pas pak. Mirë, kthehemi në studio. Sigurisht, e kemi kështu në me radhë. Jo, po, histori pauze edhe... Kush ka pauzën më të gjatë të frymarrjes, ndërhyn tjetëri. Ok. Mirë, shkojmë lidhemi me Glend Tafaj. E kemi radhën tek? Te Glendi. Mirë, Glend? Filloj me Ricolin, pastaj ka pasur reagimet dhe disa ish futbolistët kontarës Gjermane për përfajsuesen dhe ka kritika për lojnë përfajsueses, për ka folu dhe presidenti kësaj federate. Ricoli ka thënë që në atë rast ishte një episod i vështirë, 99% e njerëzve nuk arritën ta shikonin, për fat të mirë unë isha i pozicionuar në vendin e dur dhe arrita të dalloja dhe mora vendimin që ishte më i drejtë. Pra Ricoli ka folur për këtë pikë për Sky Italia dhe ka thënë që në pozicionin ku ndodhesha e dallova qartë që Topi u prek me dorë dhe nuk kam gjatë ditës senjalizuar nga që e ka dhënë dikush tjetër, po paska marr vetë për sipër. Ricoli për Sky Italia ka thënë që e kam parë unë, kam qenë unë i mirë pozicionuar dhe mora këtë vendim. Dhe jo vetëm Italia u largua me imazh të mirë nga ky European, thot Ricoli, por po ashtu u largua me imazh të mirë edhe pjesa e gjyqtarëve italian, thot Ricoli, pra jo vetëm kombëtarja e futbollit, por edhe skuadra e gjyqtarëve, pra sepse nuk është vetëm Ricoli, por janë anësorët, janë arbitrat që ndrojnë pasportave. E gjithë skuadra e gjyqtarëve u largua krenare, po e quaj kështu. Ja, ndoshta ka dalë nga kompeticioni se zakonisht atë shprehje u ndalohet flasin. Shprehje krenare ka përdorur si shpejt krenarist dhe ky. Nuk e di tani po gon kaloje se jeta vazhdon ta tha dhe lë vidje në konferencë shtypi. Por mua kjo se don çik integritetin e Ricolit edhe gjithë. Era pa që ka përdje. Është e çuditshme. Sa vështirë kanë ta kapërdim më ne ta kanë ndalë. Ne ka marrë njëri 1% e pashun. Edhe u mendova 10 herë para se të jepja penaltin. Ai u vonua shumë. Po flitet që ka dhënë arbitri pasport. Po pra, po paktën me këtë shkratë prandaj. Po, do ketë marrë mbase konfirmim më të saktë. Po pas ai bie që ka thënë unë e di mirë që e kam gabim. Po dëgjoj Mateo, pjesa e gjyqtarit mund të vendosë, mund ta ketë parë edhe vet, por mund të kërkojë edhe një konfirmim nga gjyqtari pasportës, edhe kur është vet, sepse janë episode që duan një konsult, kështu që ajo vonesa. Jo, thjesht ai duhet të sigurohet që ka gabim bashkë me shokun. Kështu që po bashkë me shokët gabim, po ka për dijen më për dhëllë, se së bëqa meti. Jeta vazhdojnë, është ditë përshinë. Ne jemi shqiptar në fund fare, nesër vazhdojmë jetën tonë, nuk e të e përjetojmë edhe sot. Vetëm po goni nuk e kalon të. Nesër e kemi arruar. Do të kaloj nesër, se ka pak shu soft. Më pëlqen gjaketa sot gjënë. A nuk e lëviz më blunën që atë ditë mora kritika, nuk e ndroj më blunë në botë. Okej, vijojmë Glend. Presidenti i Federatës Gjermane u përfol për një largim ose një dorëheqje të Joachim Löw, pra në përfundim të këtij europiani. Presidenti i Federatës Gjermane Reinhard Grinde ka thënë që për mua është trajneri më i mirë për këtë përfaqësues se nuk dëshiron absolutisht që ai të largohet dhe kam unë personalisht dëshirën time që ai të jetë trajneri ynë edhe në botërorin e Rusisë, por edhe më tej, kështu që nga ana jonë, thotë nga ana federatës, nuk ekziston fjala shkarkim dhe shpresoj që dhe Löw mos ta çojë në përmend të jap dorëheqje nga skuadra e përfaqësuese për kanë mbështetjen maksimale të federatës. Ndërkohë që kritika ka nga ish futbollist kombëtar Gjermane dhe lojtar me emër, jo lojtar të dorës dytë, kështu që para pak ditësh Mehmet Scholl tha një fjalë që kjo kombëtare e jona tha nuk ka identitet dhe mori shumë kritika nga gjithsa që u detyrua lojtari adok gjerman i lindur dhe i rritur në Gjermani por turk i vjetër, tha që nuk ishte ndoshta deklarata me vend, kështu që kërkojnë ndjes, pra, Mehmet Scholl, por ka ardhur nga Lothar Matthäus, nuk e kuptoj, thot Matthäus, si mundet që një skuadër të ndryshoj kaq shumë herë skem, luajtë me Italinë me tre mbrojtësa, dolën me Gjermaninë me Özil Ansor, një lëvizje kaq shumë e skemave taktike nuk i bën mirë një ekipi futbolli dhe për këtë unë kritikoj Löw, thot Lothar Matthäus, pra emrin nuk ka nevojë të jap koment sepse flet vet. Kështu që pastaj pjesa tjetër dhe Bala, kish kapiten i kësaj skuadre, tha që Franca e meritoi të kualifikohet dhe për këtë jam shumë i sigurt. Ditën shumë mirë na pristin dhe kundër sulmuan atëherë kur duhet dhe unë thot Balak nuk jam as pak dakord thot me ndryshimet e skemave, ndryshuam shumë herë formulën taktike dhe kjo bën që skuadra në shumë momente mos kuptoj asgjë, kështu që edhe Balak ka një lloj kritike ndaj performancës po e quaj të Löw,
Ndërkohë që në ditën e sotme të gjithë mediat gjermane, në ndryshim nga këto ish legjenda të skuadrës kombëtare, ishin pro LV, ishin pro skuadrës, thanë madje kundër Francës ishte ndeshja jonë më e mirë e turneut, kështu që jemi të lumtur me atë çfarë dha Gjermania në këtë kampionat europian. Kjo ishte për sa i përket pjesës së Gjermanisë e të gjithave, ka dhe diçka që ndoshta mund t'i dalë në krah një farë mënyre fjalëve që përfliten, e përditshmja belge Lesuar ka marr opinionet e shumë analistëve dhe ka dalë në konkluzionin që kalimi i Francës në finale ishte i diktuar që më parë. Pra ka pasur një lloj lëvizje pas kuintave me qëllim që Franca, duke qenë vend organizator, duke ardhur ndoshta edhe nga ngjarjet e rënda të Parisit, është ndihmuar për të shkuar në finale për të bërë që edhe ndoshta populli ta harrojë disi atë akt të rënd terrorist që goditi këtë shtet në muajin nëntor. Kështu që sipas Lesuar, pra e përditshme belge, thotë që është diktuar kalimi i Francës finale. Duhet kujtoj, edhe nuk kam qenë dhe aq i vogël, në fakt, që edhe në botërorin në 98-ës pati fjalë për një kalim të Francës në finale me të shtyrë, po e quaj kështu, dhe aty pasaj fitoj vetë kundër Brazilit, me gjithë edhe kundër Brazilit dolën polemika për sabotime, për gjëra tjera konspiracione. Kështu që dhe në këtë rast, ka fjalë jo vetëm nga Shqipëria, apo nga njerëzit në për barë të ndryshme, por edhe nga një përditshme Belgje dhe jo pak e njohur, që delë çdo ditë në gjuhën franceze, pra është zakonisht për zonën frënge të Belgjikës, thotë që mund të jetë diktuar kjo dalje e Francës në finale. Okej, mirë. Glend, lutem, kemi edhe Debiazin. Po pak më vonë do të kemi lidhje sërish. Të lutem, më shiko pak një site lesoa.b. Lesoa, të përmenda. Lesoa i cili ka thënë që ka një akuzë në fakt, grupi i hodh qëllimisht i tillë për Francën, thotë. Pikërisht, foli. Planifikuar një finalistë e lehtë. Jo, unë mora me kalimin finale, por ka përmendur dhe grupin Gerd dhe thotë që qëllimisht u zgjodh grupi më i lehtë. Megjithatë, faktet që ndoshta do hapi një tymnaj të madh. Po patjetër, edhe Griezmann për shembull, meqë djalli i vogël i Francës, po merr më shumë famë nga fakti se motra e tij i ka shpëtuar sulmit në Bataclan, kur ndodhi. Pra ndodhi sulmi terrorist dhe në një farë mënyrë është një lloj shpresë, një lloj ringritje. Pra po i dhuron buzëqeshje Francës. Kështu që duket sikur nuk më duket çudi sikur jetë e vërtetë. Këtë dua të them, nuk më duket as pak çudi. Paktën duke patur parasysh edhe reagimin e arbitrimit dje, nuk e di. Nuk është as pak çudi. Ishte një moment. Mirë, Glend, faleminderit, do të vim pas pak. Qytetar gjerman, se për pak më shpëtoi nga duart, por nuk e lej. Bernd Heimenan ishte gjyqtar sigurisht i federatës i kolegjumit gjyqtarëve të Gjermanisë dhe thot, unë e thashë që përpara duhej absolutisht nëse na eliminonte Italia, UEFA nuk do të bënte gabimin që të caktonte një gjyqtar italian në gjysmëfinale, sepse do të hapte polemika ashtu si në fakt ndodhi, thot pra Heimenan, kështu që nuk do të ndodhte kurrë. E kam thënë që përpara them sërish, pra dhe një gjyqtar që njeh shumë mirë mekanizmat e UEFA si përcaktojnë gjyqtarët çfarë ndodh, çfarë nuk ndodh, ka thënë që nuk do ta bënte këtë, pikërisht për faktin se shkakton polemika, domethënë. Okej. Edhe nëse vendimi është i drejtë për shërimin e Gjermanisë. Që mund ta kishte shmangur UEFA sipas tik të lloj mund përzihet diku tjetër. Klatenburg është në finale, po kjo ka dalë që në mëngjes, kështu që anglezi që parashikove ti Gert anglezi më. Klatenburg anglezi i finales Champions League. 41 vjeç, që 31 vjeç arbitri i FIFA-s. Okej, faleminderit, vim pas pak edhe Debiazin dhe me të tjerat, natyrisht për post kësajt. Pjesa Ricolit është Mateo në një farë mënyre, por në fund fundit kjo nuk është e shoqërohet. Natyrisht dhe Gjermania nuk bëri detyrën e vet për të mbetur gjithçka te Ricoli. Ne e kemi çështja e arbitrit, është kjo pjesa që edhe sikur domethënë të ishte shumë i saktë në gjitha vendimet e tjera, nuk kishte pse të bëjë kjo zgjedhje. Për arsye se mund të ishte Eriksson këtej dhe Ricoli janë te gjysmëfinalja tjetër dhe që të ishin në të lartë të gjithë. Domethënë të ishin në më të qetë. Edhe sigurt me gjithatë si mund të ishte kështu me Mateo tash Infantino Colina Italia iku Ricoli po pra po prandaj është kolon një italian që ka koordinator të gjyqtarëve një italian vendos gjyqtar një italian kundër ekipit që eliminoi Italinë absolutisht është e papërshtatshme është e eliminuar kontradiktoriteti duhet të eliminojë kjo pjesa e Ricolit nuk ka diskutim dhe jo, po patjetër dhe vet Ricoli sot i pyetur u përgjigj, pra nuk do arbitroj finalen, për mua kjo është finalja. Ç'a do të thotë vet kjo? Nuk do arbitroj finalen. Çdo deklaratë është finale për nga përplasja, unë kam dakord. Dgjoj, ne po bëjmë një debat këtu që të gjejmë djallin në gjithë këtë histori. Ne tham që Gjermania kishte angazhuar gjithë mendjat botërore. Tani po flasim që Gjermania çdoi në ato shtyllat kryesore ku pati mungesa, por që nuk besoj që Ricoli të ketë qenë aq naiv sa për përfaqësuar në kuptimin e plot drejt për drejt Italinë dhe përfaqësuesën dhe
Ani, hajde diskutojmë humbët, e humbët ju, e fituat ndeshën kundra Italisë dhe unë jam ai që do hakmerë ndaj jush. Nuk është mund të ketë qenë kaq naiv dhe me vetvetes, ai nuk profesor Italin aty. Ai profesor gjyqtarët dhe ato që e ka zgjedhur për të bërë detyrën e tij. Gjitha këto, edhe arsyet e tjera që po më jo, s'po flas vetëm si italian. Gjitha këto arsyet që kjo përmendën, jo Franca, jo akte terroriste, jo kjo, jo ajo, më për të thënë, jo motra e Griezmannit e tjera gjëra si këto, duke i bashkangjitur dhe këtë, jo, edhe bëhet gjë e madhe pastaj. E kemi sulmin terroristë freskët tjetër edhe pa gjë. Se ishte shumë e thjeshtë. Do të ja vetë po e thon, më thonë. To janë hipotetike sepse kemi të sulmin e Belgjikës, sulmin terroristë, atëherë pse su favorizua edhe Belgjika? Edhe fakti që ka dalë ka bërë deklaratë sepse mund ta evitonte deklaratën. Fakti që ka dalë ka lidhur me vetë, nuk është mund ta evitonte, po ka lidhur zyrtarës klas. Ka lidhur kombëtaren me po pse do ta thrivin? Domethënë, se s'kishte arsye se pse të lidhte, thoshte që edhe kombëtaria doli krenare, edhe arbitra italian dolën krenar sepse do nuk ishte arsye pse ti lidhte të dy ato gjë. Nëse në lumin e gjithë dy akuzave është vetëm vetë një arsye që unë shoh sepse duhet ti lidhte, ishte për të dhënë një mesazh njerëzve në Itali që i kemi shërbyer të dyja palët, i kemi shërbyer Italisë. Megjithatë, përpos gjithave, për mua personalisht mbetet arbitër profesional brenda standardeve. Mirë. Nuk ishte dhënë më mirë. Është shumë e mira, ajo është histori tjetër, fakte sport në krahun tjetër. Imagjino një islandez për Francën, a do ishte një në krahun tjetër, edhe Gjermania kishte çedime të forta brenda kampit vet, çka e trajtuan edhe deklaratat e ishtojtarve. Ata thanë një fjalë shumë bukur çfarë në kur po hynim. Domethënë është sikur të luash Shqipëri-Greqi dhe të vesh arbitri serb. Mirë, po të fillojmë me këto etiketime. Po dur, keti dur menduar gjitha. UEFA dhe FIFA vet ka shumë ndeshje midis kombëtareve për arsye politike, historike, etnike që nuk zhvillohen. E di mirë si pasoi rivalitetit. Tani nuk është se ka një përballje Itali-Gjermani historike, politike, kështu, po ideja është që mund të evitohet për arsye sepse janë është përballja më e fortë futbollistike në Europë. Gjermani, Itali. Kjo është aq më tepër kur vjen nga një ndeshje shumë e fortë dhe një rezultat jo aq i kënaqshëm për dhe nëse ka mbetë Gjermania për një penalti kaq të dyshuar atëherë gjynaqi erdhi deri këtu. Ndeshja nuk është nuk flitet ashtu. Që 10 minutat e para është parë këtej bindë. Domethënë është ana psikologjike, por për një ekip si Gjermania absolutisht fillon ndeshja malore, nuk është fush. Është kështu pastaj. Pastaj normale që fillon ekipi tjetër të galvanizohet. Përgatituni për voleybol, Vim pak tek kombëtaria shqiptare. Entela ka lënë gjurmë si mas teje me Aisa e ke parë, do pyes dhe Enon me Klodin, se kanë qenë dhe në transmetim momentet delikate. Pa. Po, Entel. Pa tjetër që po. Si skuadra e parë që është futur këtë vit në Europian, gjithashtu ndeshja me Francën ka lënë shumë gjurmë. Shqiptarja jone ka vënë në shumë vështirësi Francën dhe komentohet si ndër ndeshjet më të mira të këtij Europiani. Gjithashtu është komentuar nga të gjitha mediat e huaja, domethënë edhe skuadra jone promovoi shumë mirë veten në këtë Europian, mendoj unë. Pavarësisht se nuk u kualifikua, ajo u promovua shumë mirë. Pavarësisht kësaj. Vetë personalisht ke ndonjë preferencë skuadrën përfaqësuese? Preferencë, domethënë ato lojtarë që janë pak më të mirë që si për shembull Lejani ose Sadiku, patjetër Sadiku që bëri golin e Shqipërisë. Apo preferencat. Ajeti që u spikas shumë në lojën që u bë Shqipëria me Francën, kështu që këto janë. Këto më të dëgjuarit dhe më të spikaturit për këtë Europian. Përposhtë mund të ketë qenë edhe në një sezon provimesh, ndeshjet paktën mund të shohësh të treja. Po, po. Përfshirë këto të Gjermanisë. Po. Mirë. Eno, Shqipëria keni qenë në transmetim bashkë me Klodin. Shqipëria ishte ose më sakt edhe gjatë kohës edicionit informative në vigjilien kryesisht para ndeshjes, por fakti që me Ajsa shkuam, besoj se dëshmoj që nuk ishte rastësisht aty ku ishte, për mendimin tim. Një fitore është më se mjaftueshme për një kombëtare modeste si e jona. Nga ana tjetër, përpos kësaj vlera ishte për te kombëtares, i treguam një botë të tërë që jemi qytetarë në fund-fundit, nuk jemi ashtu sikur se mund shkruhet nëpër gazeta, nëpër si mund përflitet nëpër media të ndryshme. Nuk shkruan ndryshe. Besoj se ishte anglezëve dhe francezëve, aty ka pasur skepticizëm. Besoj ishte deputim tetë prestigjioz për një kombëtare shumë modeste si ajo e Shqipërisë. Shumë modeste. Klodi. Sa gjatë ftoht?
keni qëndruar në momentin që jepnit lajme për kombëtaren? Të kesh një ekran tjetër këtej në të majtë dhe duke dhën kokën e lajmit, është një sfid më vete që nuk ja uroj asen ose as kolegve tjerë që ta provojnë. Gjithsesi, kombëtarja jonë e futbolit vërtetoi që asnjë skuadër nuk është e lehtë në Europian, por ajo që ndan nivelin e skuadrës është eksperjenca që ato kanë. Ne hapëm vështirësi Zvicrës, që ishte një Zvicër shumë skuadrë mirë, por mbi gjitha Francës, e cila edhe pse erdhi me një ekip e nënvlerësoi Shqipërinë, pati një festim jashtëzakonshëm kur shnoi një gol, a thua sikur ishte në Gjermanisë, nuk ishte njëjti festim që i bën gol, i bëri gol Gjermanisë Franca. Po ti vendosim të dyja në peshore, ka qenë më entuziast ai që bëri Shqipërisë. Përveç pastaj suportit, inflacionit ishte rritur meqense kishim kolegen një natë në park, kështu që i doli parashikimi. Sigurisht. Po që ishte një kartolin shumë e bukur për të mbajtur më. Kështu që po shërbejmë. Kemi edhe Entelën këtu. Ulur, e dëgjova sot në lajme, kështu që. Ashtu, jo, ne kishim është rritur inflacioni. Jo, konsumi. Te konsumi thoshte Aurora mbrëm, pa sugjeroj të dëgjosh lajmet në Aurora News. Konsumi është rritur për arsye të europianit, kështu që edhe konsumi është rritur, edhe inflacioni është ulur. Ah. Shkon rrjedh. Prandaj do ta shoh prapë se pres në konfirmim nga Aurora. Mirë, këto janë çuditë shqiptare. Është shumë konsumi. Apo ju zoti Beçian të shoqërisë civile apo të përfaqësuesve të reaksionit karşı fenomeneve në Shqipëri? Ç'lidhe ka kjo? Reaksionit pra këto. Mirë, nuk ka lidhje me kombëtaren, por më që përmendi çështjen e vjedhjes dyqanit kombëtares për Batutë dhe Mateo. Megjithatë, nuk di se të kam parë në statuse, është reaguar shumë edhe këtu në studio kur le të themi, pjesa e PD-së që quajti marja e lavdis për këtë kombëtare nga... Pritjen e organizuar nga qeveritarës. Për mendimin tim, ajo, do të thënë, jashtë deklaratave politike, ishte një sforcimi të pruar i politikës për të marrë qik nga ajo lavdia e atyre djemve, cilët... Në tretë drekës. Absolutisht që i bën krenar shqiptarët, thjesht me faktin... Në ratë parë me faktin që ishin prezent në atë kompeticion, që himni shqiptar u këndua disa herë atje, që u mundsoj shumë tifozave shqiptarë që të tregonin atë që treguan, pikërisht fytyrën tjetër të Shqipërisë që nuk parashojmë në lajmet e gazetave, sepse kronika e zezë e ka mbytur kryesisht e ka karakterizuar shqiptarin atje, pra gjithmonë del lajmi vetëm për keq, dhe patëm një mundësi shumë të mirë cilën e shfrytëzuam në maksimum, pa koordinim, por thjesht vetë shqiptarët. Për të reklamuar mirë. Të vetë reklamuar. Dhe sigurisht edhe ata në fushë kanë bërë një lojë e cila ishte dinjitoze për një skuadër si Shqipëria, sepse duhet jemi modest dhe duhet dim se qa kapacitetesh dhe mundësish që kemi. Ta shi ta marrësh gjithë të dhe të përpiqesh që ta shtrydhësh për të nxjerrë ca vota nesër, ishte patetike dhe kam përshtypjen që ka dhënë këtë efekt edhe te gjithë qytetarët. Pra nuk është edhe ata që kanë bërë, nuk është se kanë fituar. Në një gjë përkundrazi mund të kenë humbur, se ti marrësh ata çuna tash me autobus, e ti shëtisësh në gjithë Tiranën, ti japësh pasaporta diplomatike, çelca, ku diu. Ja, ti morën diçka të pasaportës. Ndeshja e futbollit të pëlqeu për dje? Ndeshja e futbollit në Selman Stërmas? Nuk e ndoqja dot se ka pasur vetëm. Ka parë vetëm fotot. Ka parë vetëm fotot, ishin shumë erotike. Fotot erotike. Erotike. Pak në thurja i etiketon kështu, domethënë. Momentin e lëvizjeve. Okej, ecim Vila. Po, sepse ne jemi duke diskutuar akoma për Gjermani-Francë, por më mirë të ndjekim se si ka ardhur Franca, ose si ka shkuar Franca deri në finale, gjithashtu dhe Portugalia, dy finaliste, që prej fillimit të këtij kampionati europian dhe deri më tani ndjekim, janë të dyja kronika të përmbledhura në një, kështu që... Dhe do të themi mas publicitetit pas këtyre dy insertave. Okej. Franca cilësoi favorite e ndë panisur turneu, kjo pa diskutim për faktin që është vend organizator, por më shumë për shkak të talentit në tërsi që disponon l'Equipe de France. Një grup i pasur me cilësi të pakontestueshme, sidomos në repartin avancuar. Sfida e parë e bluve në këtë kompeticion ishte ajo inauguruese në Saint-Denis përballë Rumanisë. Pas një fraksioni fillestar pa shumë emocione, ai që realizoi golin hapës të turneut ishte Olivier Giroud, që me kokë devijoi në rrjet një arkim të paje. Megjithatë, rumunët arritën të barazonin fal një penalti të realizuar nga Bogdan Stanku, kur sfida po i drejtoi barazimit, në skenë u ngjit një super Dimitri Paje, i cili fal një gol i vërtet spektakolar i dhuroi gjelave suksesin përfundimtar. Ndeshja e dytë ishte më rëndësishme për ne shqiptarët.
përballë francezëve ishin të besuarit e Gjanit dhe Biazit. Megjithëse kuqezin luftuan me thik ndërdhëm duke sakrifikuar në çdo aspekt, kur në skuadër ke yje, herët avon ata bën diferencën. Dhe në frymarrjen e fundit Antoine Griezmann na shtangu të gjithëve me një goditje me kokë që përfundoi në rrjet. Në mbyllje Payet firmosi fitoren 2-0 që siguroi kualifikimin Francës, ndërsa na ndëshkoi në shqiptarët në momentin kur ëndra një barazimi po merrte formë. Sida e tretë konfirmoi vendin e parë për skuadrën e Deschamps, pasi Blut barazuan 0-0 me Zvicrën, por duke dominuar në çdo front ekipin helvet. Në fazën me eliminim direkt, erdhi frika më e madhe për francezët, pasi Irlanda kaloi në përsiqje në start me Bredin që ktheu në gol një 11 metrësh. Reagimi i gjelave ishte i menjëhershëm, por goli i barazimit erdhi vetëm në pjesën e dytë, kur Griezmann me kokë dërgoi në rrjet një krosim të Sanja. Sulmuesi Atletico së Madridit u shëndrua në protagonist kryesor, kur disa minuta më vonë i shërbyer nga Giroud u nisi vetëm drejt portës, duke e përfunduar aksionin me gol. Le Bleu nuk e diskutuan më rezultatin dhe çerek finali u hipotekua nga kombëtarja franceze. Në këtë fazë përballë Francës ishte një nga skuadrat surprizë të turneut Islanda. Pritej një përballje fort defensivisht, por nuk ndodhi kështu, pasi Giroud zhbllokoi menjëherë rezultatin. Goli i dytë erdhi nga njeriu që pritet më shumë, Paul Pogba. Një nga yjet e kësaj skuadre gjeti më në fund rrugën e rrjetës. Një tjetër element i rëndësishëm i gjelave, Dimitri Payet, i mbylli të gjitha llogaritë duke dërguar rezultatin në 3-0. Pa përfunduar ende pjesa e parë, nuk mund të mungonte Antoine Griezmann, që shënoi edhe golin e katërt duke i dhënë fund takimit. Në fraksionin e dytë botë varson ngushtoi distancat për Islandën. Megjithatë Olivier Giroud përfitoi nga dalja e Joemir Halldorsson, duke shënuar edhe golin e pestë. Bjarnason ishte ai që fiksoi rezultatin përfundimtar në 5-2, me Blut që u rikthyen pas 12 vjetësh një gjysmë finale të Europian. Sfida ndaj gjermanëve pati vetëm një emër, Antoine Griezmann. Në atë që sisoi si një ndër super përballet e këtij turneu, 25 vjeçari shkëlqiu mbi të tjerët duke realizuar golin avantazhit me 11 metrash. Më pas në pjesën e dytë sulmuesi dërgoi në kasafort kualifikimin dhe i dha valixhet gjermanëve. Tashmë skuadrën e Deschamps e pret hapi më i vështirë, Sforzo përfundimtare drejt një triumfi madhështor në Saint-Denis. Portugalia erdhi në këtë Europian pa presionin e një suksesi të domosdoshëm. Një skuadër ku miksoheshin yje dhe lojtarë me përvojë, me element të ri, por mjaft të talentuar. Moto e luzitanëve ishte e thjeshtë, ti marrim deshet një nga një dhe në fund të shohim se ku do na dërgoj kjo mënyrë të menduarit. Në takimin e parë portugezët u përballën me Islandën dhe hasëm në një herë në një kockë të fortë. Megjithëse Luis Nani dhuroi përsinë skuadrës së Santos pas një asisti të Andre Gomes, në fillimin e pjesës së dytë nordikët u përgjigjën me Bjarnason dhe pavarësisht ofensivës finale të luzitanëve, kjo përballje u mbyll në ekuilibër. Takimi i dytë kundër Austrisë ishte një monolog i Portugalisë, sulme nga çdo drejtim. Cristiano i turbuar në kërkim të golit të parë në këtë Europian, por forma e mrekullueshme e portierit Almer dhe pasaktësia e Ronaldos, sidomos në rastin e 11 metrëshit, bën që portugezët të koleksiononin një tjetër barazim, duke rrezikuar eliminimin që në fazën e grupeve. Sfida ndaj Hungarisë ishte vendimtare. Portugezëve u duhej minimum një barazim, por situata u ndërlikua kur Gera realizoi një super gol, duke dhënë avantazhin mazharv. Gjithsesi reagimi i skuadrës luzitane nuk mungoi dhe në mbyllje të pjesës së parë Luis Nani riktheu balancën. Fraksioni i dytë ishte a two-man show, Xhuxhak dhe Ronaldo. Kapiteni i Hungarisë në një formë ideale shënoi nga goditja standarde duke përfituar nga një devijim i favorshëm i Gomes. Por përgjigjja e homologut të tij tek Portugalia, Cristiano Ronaldos, ishte një vepër arti, vërtet një veprim fantastik. Gjithsesi, bala është Xhuxhak me një gjuajtje të devijuar nga Nani, riktheu në avantazh ekipin e tij. Por dueli mes futbollistit të Bursasporit dhe Cristianos nuk u mbyll dhe treherë fituesi topit të artë me kokë risolli baraspeshën, e cila nuk ndryshoi deri në fund me Portugalinë, që u kualifikua për në fazën me eliminim direkt si një nga katër të tretat më të mira, pa fituar asnjë takim.
përballë Portugalisë në të tetat e finaleve ishte një ekip që cilësoi favorit, Kroacia e Modrić e Rakitić. Luaja nuk duroi shumë raste dhe pas barazimit pa gola, sfida u drejtua shtesës, aty ku Quaresma veshi pelerinën e heroit. Lojtari i Beşiktaşit në rajet e fundit të orës dërgoi në rjet një top të devijuar nga Subasic, pas gjuajtjes së Ronaldos, duke i bërë në këtë mënyrë dhuratën më të bukur skuadrës së tij, pra një vend në çerekfinale. Në këtë fazë, ekipi Lusitan gjeti si kundërshtar Polonin, dhe situata edhe njëherë komplikua për skuadrën e Santos, ku Lewandowski dha avantajin polakëve. Megjithatë, një super talent si Renato Sanchez mori në duar fatet e skuadrës, duke shënuar golin e baraspeshës. Rezultati nuk u prek më dhe takimi u drejtua 11 metrave. I vetmi që gaboi ishte polaku Kuba Blazhukovski, që u ndal nga ndërhyrja perfekte e Rui Patricios. Penaltin e kualifikimit e realizoi njëri që i dërgoi në këtë stat, Ricardo Quaresma. Gjysmë finale ishte një duel të jetë interesant, Portugalia Ronaldos kundër Walesit impresionues të Gareth Bale. Megjithatë, kësaj radhe luzitanët nuk lejuan që sfida të përfundonte në shtesë dhe gjetën e përsëri me një kërcim prej perandori të Cristiano Ronaldos. Llogariti mbylli Luis Nani me portugezët që rigjetën finalen e shumë ndërruar, ndoshta edhe të pashpresuar, por tashmë janë aty dhe kur përfshihesh në valle, nuk ka asnjë arsye pse të mos kërcesh. Rikthehemi në studio, ndoqëm dy rikutime mjaft të gjata, ndoshta jo shumë të mundimshme për Francën, por rikutime të cilat është në finale dhe Portugalia është. Absolutisht, janë dy finalistët me merit apo pa merit, do ta flasim pak më vonë me ftuarit, natyrisht ishte verdikti i drejtë apo jo, në mënyrë ose tjetër komentet janë, opinionet nuk mungojnë, do vazhdojnë, por verdikti sportiv përkon me Francë, Portugali. Vet nuk e kisha parashikuar, i theksoj edhe sonde, kurse si asnjërin as tjetrën, megjithatë, ky është futbolli. Vetëm disa në fakt prej të ftuarve e kishin parashikuar, por jo të shumë, nuk ka qenë të shumë, ne po gonin këtej ditë të fundit, por ne të dy nuk e kishim as në mendjen më të largët. Falenderojmë dhe sponsorët e emisionit, kompaninë Kontakt, Eurosig, kompaninë e basteve Euroloto, Bira Stella, Tirana Bank, gjithashtu dhe albumet Panini. Albumet Panini. Janë qenë, le të themi, në rrugtimin ton, partner me programin. Shkojmë prapë te Glendi. Sigurisht, lidhemi edhe një herë me Glendin. Do filloj me e nise e le me Debiazin, kështu që nise me një herë me Debiazin, nëse i kishe në mendje. Do ta lidh me Debiazin dhe pastaj do dalë edhe tek një pjesë merkatos, sepse sigurisht Europianit po i vjen fundi dhe merkatu ka filluar të lëviz me shpejtësi maksimale, domethënë. Folëm para gjatë Europianit, po. Edhe gjatë Europianit, patjetër, por tashmë që shëshojnë gjërat, menaxherët fillojnë lëvizin gjithnjë më shumë, po. Së bashku me drejtuesit e klubeve. Për sa i përket Lazios, para pak javësh ose para një jave folëm për Marcelo Bielsën që ishte përfunduar, por kot nuk i thon El Loco, domethënë i çmënduri. Po. Dhe pasi mbërriti në Rom pas një dite kuptoj që nuk ishte për të, u largua pra nga Roma, nuk do tjetë trener i Lazios, dhe sot, para pak minutash, pra ka dhënë një deklaratë, ka thënë që objektivat dhe fjalët e thëna për ndërtimin e skuadrës ishin të tjera, pra presupozohej që të na afroheshin 7 lojtarë, Lotito më tha kështu, dhe ky ishte pakti, por në fund fare janë larguar 18 tot dhe nuk na ka ardhur asnjë, kështu që unë nuk më të qëndroja, nuk kisha më kohë të merresha të shpenzoja me Lotiton, kështu që nuk do të qëndroj tek Lazio. Të dhe lidh me Debiazën, sepse si pas medjave italiane, duke qenë që ndodhi ky flop i madh me Marcelo Bielsën, atëhere drejtori sportivi i Glitare, që është edhe shqiptar ndër të tjera, preferon dhe dëshiron të afrojë tek Lazio trajnerin e kombëtarit shqiptar Gianni Debiazi, sigurisht duke marr aprovimin e Lotitos, dhe kjo është pjesa më e vështirë, pra duhet që të bind atë që t'i dorëzoj çelësat e stolit Debiazit, dhe në këtë pikë nuk e di nëse Debiazi do të ishte i aftë apo do të pranonte të kryente dy punë. Kujtojmë që Gus Sidi dikur ishte trajner
i Australisë dhe i PSV-në të Hovenit. Që nuk e dinë se De Biasi do e bëjë të dyja, dhe trener i Lazios dhe trener i Shqipërisë, më duket shumë e vështirë sepse kampionati italian është impenjativ. Sot gjatë ditës unë kam parë se artikuluar madje diku, në mos gaboj, më ka dalë dhe si zyrtare që ata kanë marrë Simone Inzaghin. Simone Inzaghi ishte trener dhe kur largua Pioli. Janë në kërkim të një treneri, por megjithëse tifozët e Lazios shtyn për të mbajtur Simone Inzaghin si lojtar i kësaj skuadre. Simone Inzaghi ka filluar stërvitjen, domethënë, ishte tragjedator siç quajnë ato trener për ta çuar deri në fund kampionatit. Do largohej sepse ishte Bielsa, pra u vendos Bielsa, erdhi dhe në Rom, domethënë pa qytetin e gjitha me radhë, po. Kështu që për momentin është Inzaghi. Nëse Lazio vendos që t'ja lejoj Inzaghi të skuadrën, duke qenë që është një trener i ri, ishte trener i 20 vjeçarëve të Lazios, 19 vjeçarëve, dhe nëse ka besim Lotito, atëherë mund ta mbajë dhe Simone Inzaghi, por gjithsesi për momentin janë ende në kërkim dhe ka dalë dhe emri De Biasi, nuk është hera parë që del te Lazio, ka dalë dhe tjera. Se sa do të vërtetohet, këtë do e shohim, megjithëse aktivizohet serveri automatikisht në gjithë trajnerëve. Të gjithë kanë një pankim bosh. De Biasi. Po, sa ka një pankim bosh direkt është De Biasi në lojë dhe shpresoj mos dalë në një pankim këtej Shqipërisë, do bëjë namë, do bëjë një skuadër. Jo, do të përgjithësi, media italiane janë të çmendura. Dhe e lidhin direkt me Tarën, domethënë sepse automatikisht shkon edhe Tare me De Biasin, trajneri italo-shqiptar, shqiptare bën lidhen për një herë. Do dalë tek Mercato, Pele, Graziano Pele i famshëm. Dhe në fakt zhvilloi një European shumë të mirë, se ne në shumë raste bëjmë shaka, po realisht Pele ka zhvilluar një European që nuk pritej nga një futbollist si Southampton, pavarësisht momentit që provokoi Norin, ai ishte një veprim jo i zgjuar nga ai. Ka mbyllur akordin dhe do të shkojë në kampionatin kinez të futbollit me skuadrën e Shandong Luneng, më thonë edhe emrin e ka shumë mirë, dhe do të marrë 7 milion euro në vit që nuk ishte ndërruar kur. Ri, qesh këtu po që ka luajtur. 7 milion euro në vit. Ai skuadra interesante, si kishte emrin gjatë? Po gon, unë nuk e di se si thonë dhoma 109 në kinesë. 109 është ai. Jo, më gjej emrin në dhomës 109 në kinesë. Sa tash ka shumë kin. Ta gisa ditën ta thosë. Zini për emrin, shikoni shifrën e kontratës, ka shumë rëndësi ajo. Po Glend. Jo, nuk është pak sepse mos harrojmë që Pele është 31 vjeç, domethënë, se nga që është i ri në kontratë dhe nuk ka qenë përpara, duhet sigurisht. Duhet kontrata me pagesa. Por Pele në këtë kohë 7 milion euro është super super ofertë për të dhe çdo njeri ta pranon. Për Pele po, për neve edhe 70.000 mirë është. O zotrish. Po, vazhdo. Që Carlos Bacca mund të përfundojë tek West Ham, e ke përmendur sulmuesin e Milanit, pra që megjithëse zhvilloi një sezon pozitiv tek Milan, ishte ndoshta pika kryesore e një skuadre dështuese, po e quaj kështu në sezonin e shkuar. Tashmë duket se kuqezin të duan të heqin dorë nga Carlos Bacca, kanë filluar bisedime dhe me shumë gjasa kolumbiani mund të përfundojë tek West Ham. Do dalë tek një tjetër pjesë e merkatos, Jurgen Klopp ka rinovuar zyrtarisht me Liverpoolin, do të jetë trajneri i kësaj skuadre pari të kuqve deri në vitin 2022. I kanë besuar drejtuesit Klopp do atë vend. You'll never walk alone dhe you'll never walk alone deri në vitin 2022 mes Kloppit dhe Liverpoolit. Juventus i kërkon Alexis Sanchez, kjo është një dashuri e vjetër. Juventus i ka kërkuar dhe ku luante tek Udinese dhe kur ishte tek Barcelona përpara se të shkonte tek Arsenali, dhe tashmë e kërkon sërish të afrojë në Torino futbollistin Kylian. Dhe kësaj radhë është edhe Sanchez që i kërkon drejtuesve të Arsenalit gjithnjë, sipas medeve italiane, pra, që të transferohet tek Juve, pra të jetë aty në atë kampionat ku spikati më shumë me Udinezën, e kujtojmë gjithë një super futbollist në atë kohë. Do të dal pak në Shqipëri dhe më vjen mirë që Ditmar Bica ka gjetur një skuadër dhe ka firmosur një kontratë, ish lojtari përfaqësuesës megjithëse shumë pak ndeshje, ish kampion me Skënderbeun, do të rikthehet në kampionatin iranian të futbollit me klubin e Mashin Zazit. Kujtojmë që ka luajtur tek Traktor Zaz, një tjetër klub iranian, ka firmosur një kontratë mirë financiare dhe shpresoj mos ketë probleme sepse në kontratën e tij të shkuar pati vështirësi në pagesat kundrejt tij. Ish trajneri i skuadrës që ka pasur, ka marrë këtë ekip tjetër dhe ka afruar Ditmar Bicën. Do të ndalem një sekondë edhe tek Kajehoni. Po. Kajehoni ka firmosur rinovimin me Napolin, do të thonë çlidhje kam unë me Kajehonin përveç faktit që kemi lidhje farefisnore se Kajehoni është Tironc. Kjo është përbatut. Por që kjo ka lidhje sigurisht sepse qëndrimi i Kajehonit tek Napoli i mbyll dyert Milot Rashicës, pra është e qartë që Rashica të paktën këtë sezon nuk do të shkojë tek Napoli sepse u përfol shumë herë që mund të afrohej, madje pati edhe reklamimin e De Biasit për të shkuar tek ekipi nga San Paulo, por me rinovimin e Kajehonit kjo nuk është e mundur të paktën këtë sezon, pra që Rashica të afrohet tek skuadra napolitane. Megjithatë ka kohë deri në fund. Mirë, Glend, faleminderit, do të kemi edhe një lidhje në fund se pa gosipin nuk largon. Po, patjetër. Nuk po e vazhdoj unë, e di vetë. Atëherë, flasim pak Eno, ishte verdikti i drejtë, largohemi nga Francë Gjermani, po në total verdikti i drejtë kjo finale deri tani ishte, kam përshtypjen nuk e kishte parashikuar. Nuk besoj se e kishte parashikuar njëri, domethënë. Nuk e di. Jo, disa kanë qenë tifoz të Francës do doni, por që parashikuar. Sa shpëndilje në miniatur si tifoz i Francës, si më shumë kot në perceptim.
Apo ndoshta si adhuruesi letërsisë franke. Po mirë, frankofon mund të jem un, po jo tifoz detyrimisht për Francën. Folësi mirë. Apo kjo është interesant. Do të thon frankofon, por tifoz me Gjermaninë. Po në lidhje me këtë finale, tani ato janë aty. Futbolli i tillë është. Sido që tjetë edhe Lëv e kështë shprehur, nuk besoj se është përfundimi i drejtë, që thënë, sepse ai me drejtë e konstatoj faktin që ishte dominante Gjermania. Sido qoftë, kjo është finalja, unë do e me Portugalin, kjo është sigur. Klodi, si ndjekës futbolit, i e i kënaqur për këtë finale, pak a shumë gjatë me finale në Champions League-ës. Në fakt, kemi Griezmann dhe Cristiano Ronaldo. Po, pati, është një betejë e pandashme, po faktikisht për një Europian, duke qenë se luhet apo dhe botëror, njërë në 4 vjetë, do të ishte me denjë që të kishim dy skuadra me kuptimin e plot titan në përplasje që çdo cepi fushës të ishte ashtu i fortë si duhet. Edhe pse Portugalia në fakt ka bërë një sozie e Greqisë në vitet shkuara, kur doli dhe kampione. Do shta shpreson që ta përsërisin, por që realisht nuk është se më pëlqen shumë zi finale. Entera, janë një pjesë e mirë e femrave, adhurojnë Cristiano Ronaldo. Së është e vërtet. Mirë, okej, në rrëmë. Po së është asë të keqe. Si gjo, edhe nëse adhurojnë Cristiano Ronaldo. Ja që qenë e vërtet. Ja që qenë e vërtet. Këshu që ka një, pakton këtu e ka një loj simpatie, por edhe një loj uretje për Iris Vërtetës. Ideja ati futbolistit në Tanger Leaks, jo, ka mëndjen të kimajji. Artificial pak. Artificial pak? Po. Asë për së përqenë, për e ura këta? Jo, së më përqenë. Kristiano, jo. Po, lojtari më i preferuar? Nuk kam lojtari të preferuar, faktikisht. Ndaj së të përqenë Kristiano. Lojtari më i preferuar? Ndoshta më përqenë Messi më shumë se Kristiano. Messi? Po, më shumë. Si loj, apo si karakter, sepse përmënde vetëm karakterin jo shumë të mirë të Kristianos, po si lojtar, ngele më shumë të lojtar. Këto personaje bëhen publik, normalisht që do marrësh pak edhe do vlerësosh edhe pjesën e karakterit, kështu që nuk mund të alesh më njanë. Do vlerësojmë edhe karakterin, normalisht. Edhe kjo është qëndronë. Në fakt është një argument që vlenë momentet veçanta. Gerdi, do më falesh, do thoje vetëm këto që kjo është finalja tretë, praktikisht. Dytë parat i pamë. Finalet para kohëshme në të kjo. Gjermani-Francë, kjo është e treta. Ishte edhe Itali-Spanjë. Tre kemi parë, edhe Itali-Spanjë. Edhe Itali-Spanjë, e drejtë, absolutit. Itali-Gjermani, Gjermani-Shivnim, Francë-Angli. Deshja më e bugur, cila ka qenë, Mateo? Për ty. Si tifos. Në këte Europian. Jo si tifos, si dush. Si dush. Si ke përgjimirë, si dush. Unë t'ja përgjirë që dishme se unë... Jepe si dush përgjirë. Hungari-Portugali 3-3. Hungari-Portugali. Së është pak e që dishme. Do më thëmë që... Wales-Belgjik? Si ndeshje. Edhe Wales-Belgjik ishe ndeshje që më pëlqeo dhe më bëri për shtypje. O ndeshje që shiova më shumë ishte me Italinë. Jo, ta thash. Gjermania nuk fitoj, Gjermania kaloj, po ishte ndeshje që ti kisha emocion. Realisht kisha emocion. E vlerësova statu kohën të ndë, mos shfrenimi në WhatsApp personalisht, me gjitha të kjo ka lidhje me fakti që penaltit janë rullet dhe pavarësisht e pogoni tentoja të mbrëmje të thoshtë të nëzirë dhe mërzitim time, po realisht e penaltia ishte mision e kompjuta, të thonë italianët. Këshu mu merdi shumë keq faktikisht që në momenti që është vashtaj rrumë penaltin, thash maroj kjo, e mori Italia. Historia përsëritet gjithmonë dhe bëhet refresh, po jo, e grisën faqet e historisë. Kishim profesorin aty që i shkoi temperatura 60, dhe penaltia e humbur. Besian, verdikti drejti këti eventit pak të ndërri tani? Kemi shkuar në fund, është gongu final, Francë, Portugali. Unë, kur, nuk do të avia, asë nuk e mendoja, ndoshta i prirur, edhe ndoshta dhe gabimisht, i prirur nga targat e emrat e mëdhatë futbolit. Po që, ranë shumë shprejt bashkë të gjitha. Të dyja skuadra janë skuadrat mirë, janë skuadrat të mëdha. Unë besoj që ndeshje do jetë një ndeshje e forte dhe ndeshje e bukur. Sigurisht do ishte më mirë të ishte Portugali-Gjermani. Do ishte ndeshje akoma më interesante, të pak të në për mua. Por që për sëri është një finale që për mendimin tim është fair enough, do thoshin anglezët, pra që është mjaftushme e justifikushme për të qënë një finale. Një finale. Ju një shumë një lidhur me djalin. E keni injektuar në aspektin të qënëri tifos Gjermana, apo? Jo, qënëri im është tifos me Bosnjen edhe me Shqiprin. Deri tani. Me kë? Me Bosnjen dhe me Shqiprin. Me Bosnjen? Po. Qa lidhje është kjo? Po, qënëri im është gjusën Bosnjak, gjusën Shqiptak. Që ka një lidhje logike. Në kampionatin botëror ishte... ka qenë tifoz me Bosnjen, edhe
tash ishte me Shqiprinë, sepse këto janë dy skuadrat që ai është mësuar që e lidh veten e vet me nacionalitetin. Unë sigurisht që nuk influencoj fare për ta bërë tifoz, edhe sepse unë nuk jam ndonjë tifoz i çmendur i futbollit dhe nuk është se marrosem mbas tim, më shumë pëlqen të ndjek Shqipërinë kur luan edhe të ndjek Gjermaninë dhe kaq. Nuk është se jam një njeri apasionuar mbas futbollit përgjithësi. Por e shoh që sa herë që kanë ndeshje, të luan Shqipëria, luan Bosnia, kur s'ka këto nuk ka interes. Vazhdon historia po Mateo. Për finalen, qofse për Francën ne flasim që jo do politika deri diku UEFA implikon që ta kalojnë Francën, Portugalia vjen në finale vetëm me dy fitore. Edhe duket sigur do dikush më i madh se UEFA Portugalin që tjetat. Nëse zgjidhja duket zonë, jo realisht është e çuditshme si ka shkuar. Edhe çuditshme është fakti që thuhet vjen me dy fitore çdo ekip, mos harrojmë që vetëm 5 ndeshje janë, dhe dy fitore në 5 ndeshje janë pranueshme. Po flitet që, domethën, fitore dhe një fitore ishte në grup, fitoreja tjetër pastaj ishin thjesht cakalime me zor, me fat deri diku, luajtën me Kroacinë. Kemë mbanë mend Italinë më herë. Sa po ta theksova, ka fituar kampionatin me Brazilin. Italia pranohet, Italia e çon veten dhe kundërshtarin. Edicion, se kishte zakon. Po, e qonë kundërshtarin dhe janë sigur që e lodhin taktikisht e dje. Portugalia nuk e ka këtë, nuk e ka për qëllim. Portugalia do t'i mbyllin ndeshjet mundësisht sa më shpejt. Do me thënë do të thua që as vetë se kishin menduar që do jesin ka gjatë. Absolutisht, me Kroacinë të pak dhe nuk e menduja kur. Në qëfë se ka një skuadë që e ka merituar me forcat e veta, plotësisht për shkuar në finale, është Portugalia. Nuk i fali kërkush gjë. Me pak fati, kuptohet. Fati është pjesë. Njërë fat, njërë... Dhe, nuk ka dalë një ekip kampion pa pas pak fat. As që diskutohet. Gjithmonë ka pasur disa episode që kanë favorizuar për arsye fati. Nuk ndodh. E ka merituar plotësisht. Me ja shumë me sforco, me ndeshje shtesë, me penalti, me barazime. Po erdhi deri këtu, pa i falur kush asgjë, me një ekip që as kërkush se kishte parashikuar finalist. Dhe mund kujton kampionatin e Portugalisë, Europianin e Portugalisë, është e dyta herë surprizë. Atëherë nuk ishte surprizë për çfarë finale, finale nga Gjermania. Jo, si ishte surprizë ajo finaliste, ishte Greqia finaliste surprizë. Po, po, dakor. Ndërkohë këtë radhë Franca ka qenë një kandidate për të qenë finalista apo jo, që ka fillimi. Është. Dhe Portugalia është surpriza e finalës. Shorti për organizimin. Ndryshe nga të dyja, qoftë Franca çfarë thamë edhe sot, domethënë ka pasur një dorë, gjithmonë shtyje për ta shtyrë deri atje. Në i formës një tjetër. Ku e kishte këtë dorë në numër? Ja me ikim në shqipë. Ja, i përte të kishë po flasin të ashtë, nuk i vërtit të e për sotë. Por Portugalia e merituar plëtsisht. Edhe po themi një Portugalia nuk ka ekip. Portugalia ka një ekip shumë fort. Ka një trajner, si pas edhe vlerësime të trajnerve të futbolit, specialitet të futbolit, i cili ka shumë influencë në skuadër, edhe dit të ndërtoj skuadrën. Unë nuk jam tifoz mas njërën, nuk më intereson fare më se kush do të marrë këtë Europian. Do të ishte një, si të thuash, një prap ajo dora akoma dhe më shumë për Francën, qofse do të dilte Franca. Por pse jo një herë Portugalia? Sepse një herë, a? Ja morën, siç ja morën një herë. Siç ja morën atje brenda, që gjithë kemi thonë një kampionat kompanie bastesh, që çoi Greqinë deri kampion Evrope. Më thonin nesër më të mirë Greqisë kush e mamën, dhe jemi gati këtu dhe ta themi edhe një herë, askush mamën nesër në Greqi. Ato që erdhi më pas që fitoi Shqipëria. Bëj gol një tek, dil me barazim, dil me penalti. Dhe mbaroi puna. Ndeshja më e bukur. Shqipëri-Rumani. Si Shqipëri-Rumani. Patjetër. E kanë ndjekur live, kështu që e vetë mbi ndeshje që kemi fituar ne? Jo për atë jo. Mirë, për faktin se ne për vetë se jemi tifoza, domethënë të skuadrave të tjera, një ndeshje që fitoi Shqipëria, ajo që më bëhet mend. Fakt, ajo që të bën skeptik tek kjo Portugali është fakti që çdon pak tek edhe ka një raport mjaft të drejtë tek emrat që kanë përbërë edhe tek loja që ka bërë. Ka emrat, domethënë që kanë lojtar një ndër më të mirë në botë, siç është Cristiano Ronaldo, Nani, Quaresma, ka një djalosh fantastik 18-vjeçar që Sanchez apo edhe Pepe në mbrojtje. Pra janë disa emra që luajnë në kampionate shumë të mira, që janë kampion në Champions League. Edhe nuk është se kanë dhënë atë që duhet të kishin, por gjithsesi mendoj që çamu kipte më shumë Ronaldo. Kur i duheshin ta marrim që nga eliminatorët bashkë po diskutonin. Me Danimarkën gol Ronaldo, me Suedin 2 gola Ronaldo. Po, po, po. Ku me Ungarin 2 gola Ronaldo. Me Ungarin duheshin golat gol Ronaldo. Mori ekipin përpara, po, po, patjetër. Me Wales gol Ronaldo, po e bën Ronaldo, kaq pra, çat më shumë. Unë mendoj do gol bare,
Me Francën kam parandinë që do shpërthej Portugalia, sepse duke marrë spunto edhe nga i fakti që ka ardhur me forcat e veta, është domethënë përball një skuadre tërësisht favorite, vendi organizator, aty realisht që do shpërthej. Për mendimin tim Portugalia ka të gjitha hapësirat e mundshme për ta bërë. Pse ke këtë dëshirë të madhe të Portugalisë, vetëm se Franca na mundi ne, mundi Gjermaninë. Jo, më kjo është ana subjektive. Po ana objektive është fakti që realisht ajo e ka mundësinë, sepse është një skuadër me përdorje të gjatë mirë. Kjo është e vërtet, mundësinë e ka. Entela edhe ty me Portugalin vetëm prej natit të Francës, por jo prej natit të Francës. Faktikisht asnjëra nga as Franca as Portugalia nuk është e ka merituar me të drejtë finalen. As Gjermania nuk e meritonte të shkonte në finale, themi drejtën. Ka që ishin? Këto ishin skuadra, kush e meritonte? Shqipëria. Shqipëria, sepse Shqipëria luajti shumë mirë në fillim. Të gjitha skuadrat e tjera mendoj se këtë kampionat nuk kanë dhënë maksimumin e tyre. Kështu që asnjënës. Megjithatë, mirë, është thënë në fillim për Portugalinë. Portugalia pak më shumë sepse okay. Franca mundi Gjermaninë dhe ky Nati Vogël po ka atë. Ja dhe lidhja direkte, siç vërshuan dje për shembull ata që u gëzuan më shumë, thoshte Pagoni, janë lëshuar italianët në Facebook. Tsunami. E të tjera. Shumë direkt sa mbaroi neshë, shumë italian shkruaj në WhatsApp, Facebook e kështu. Gjithë një përgjigje i dhash. Një. Shumë i jam shkruaj të ndiem mbrapa neshë i dhash gjithë një përgjigje. Mos e bëni thash si ajo puna që për natë vjerës do fle me komshiun. Kështu që paska ndryshuar. Domethën me mullëxhiun. Po Me komshiun e bëra unë aty në Europë. Ideja është ka momentin që kishin një nat me kalimin këtu edhe pastaj gjithë i dha Franca një arsye për të gëzuar. Sa kohë që ndjek dëndësisht kampionatet po dhe eventet e tilla, Mateo? Me një uri të thellë, dua të dal domethënë në total ky kampionat të ka pëlqyer? E heqim Shqipërinë që është ndjesia më vete. Apo ka prodhuar më shumë lojë defensive? Në tërsi po. Duke qenë se ishin ndeshjet shumë shpejt, çdo 3-4 ditë, skuadrat matnin forcat. Duke qenë se ti mat forcat, atëherë ti llogarit edhe sekondat, llogarit çdo gjë, edhe mundohesh ti sa më tepër taktik. Atë mundohesh të bësh sa më pak gabime. Rreshtimet ishin kryesisht, ishte një lojë e cila u përqendrua në qendër, u panë që ekipe me forcën e grupit shkuan më tepër se sa ekipet të cilat kishin një stil loje caktuar, arriti aty derisa Gjermania të ndroi skemat. 4-2-3-1 lëv historikisht, filloi duke ndryshuar skemat për arsye sepse të llogariste forcat, të përqendronte lojën në qendër. Po, i bën llogarit më. Bën llogari çdo gjë. Edhe pyetja që bëre, ka kushtën gjë shumë të bukur. Pavarësisht anës emocionale, që secili është preu, du të lodhemi të gjejmë atë ndeshje më të bukur të këtij europiani për nga cilësia e lojës. Ne flasim një ndeshje spektakolare. 2.14 gola, vetëm ndeshje ku bën 6 gola, 3-3. Diku informacionet që na vishin edhe nga Franca që ne kanë thënë këtu, domethënë ndeshja e bërë thonë që kot luajshin kot futboll. Luajshin ndjeshëm sepse edhe Franca Island 5-2. Po nëse për ne ky kampionat ishte stërvitje për Gjergj, nuk do të ngelet besoj po gon gjatë në memorie vetëm prej faktit që ishte Shqipëria pjesë. Ndoshta nuk na pëlqen kjo finale. E bukur ishte edhe Turqia me Çekin, me Kroacin, me kë luti. Jo, nuk ishte në favorin tonë. Nuk ishte e bukur. Nuk e diskutojmë, por ajo kishte goxha emocione, domethënë. Përmbysje rezultate. Ajo ishte goxha interesante. Nuk kaloi nivelin e cilësisë lojës mbi mesatarë. Ndeshje ndoshta që emocionet i lidhte me ishte agresive. Ndeshje që i lidhte me shpresat e shqiptarëve te goli i parë Rofshi, te goli i dytë Jazëk. Koridorës. Glend, shkojmë në minutë, jemi në thuajse në fund, Glend. Patjetër, unë do një moment të shkurtër do ta pasqyrojmë me foto topin e finales, pra e ka paraqitur UEFA. Po. Këtu e pasqyrojmë një moment me foto. Topi zyrtar i finales së Portugalisë edhe Francës. Dy top, dy tipe, me atë që është ruajtur dhe me finalen. Po, sigurisht, finales bëhet i veçantë, nuk bëhet njësoj si ndeshjet e tjera. Kështu që megjithatë kjo është pamje e cila natyrisht un kam parë Glenda dhe
topat zyrtar në preventet respektive të La Liga, të Serie A, Bundesliga, etjera, etjera. Kush e ka dizenjuar, ka Allafe? Jo, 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 si ka më vëzë. Jo, akoma nuk e di, mund tjetë ata i, se del pas të deshes, që di nuk është. Po, qafu. Mund të kemë fytur, ja më po gonë se nuk e keqe. Gadi, se Besiani... Kemi dhe gosipin, do më tani. Besiani e ngriti topin për të goditur po gonit, lutëm. Vazhdojmë, po? Ka lutë volejbol dikur edhe. E kemi gosipin, do më thënë, është me që Europiane po i vjen fundin e dolem të klerat olimpike që zhvillohen në gusht në Rio de Janeiro, dhe kjo është, ta quajm kështu, muza pra braziliane e lojrave olimpike të Rio de Janeiro-s, dhe do e pasqyrojm. A e mirë. Quhet Suzy Cortez, modele, por me gjithë se është braziliane, është tifoze e Mesit, që është Argentinas. E çuditshme. Okej. Muzi... Në shtrat me armikun. Në shtrat me armikun, ja dhe perceptimi... Folklorik i Mateos, ishin shumë interesante, ja dhe logo Rio tek logo qendrore. Mirë. E ka qa Marini për këtë. Mirë, Glenn, faleminderit. Faleminderit edhe për këtë lidhje, këto janë pamjet e regjisë, paktën edhe me ajo që mund të quhet imazhi apo fansia e Mesit. Ka fanellën e Mesit, e ka vizatuar Mesin në lëkurë. Edhe se Mesi nuk do jetë, në lëkurë. Argentinas. Glenn, faleminderit. Shemi nesër ose sot. Në batutat e fundit, Mateo, paktën batutat e fundit, do pyse dhe Claudin me Enon, parashikohet një super Premier League këtë vit. Absolutisht, sigur e bën për nat Brexit. Sigur e bën për nat Brexit, po shkojnë trajnerët më të mirë, po kërkojnë lojtarët më të mirë, i kanë mundësit financiare. Besap, e kanë tepruar në maksimum edhe të bje, po Bonucci 60 milion euro. Bonucci 60 milion euro, Draxler flitet dikuket 20-50 milion euro, 120 Pogbaja. 120 Pogbaja. Po Pogba këtu ka një vit që këtu. Kështu që është pa tjetër që do jetë një kampionat për të mos humbër, absolutisht. Plus Klopp i rinovojë, dhe më thënë... Klopp, Guardiola, Mourinho, Conte, Chelsea, Arsenali, që vazhdojnë ato urat, një Tottenham për të ndjekur. Leicester i vazhdojnë. Leicester i vazhdojnë duke ruajt grupin, kështu që do jetë super kampionat. Gjë, Bundesliga? Bundesliga... Ancelotti ka probleme me kampionatet zakonisht, por është marrë me detyrën për të marrë Championsin. Dortmundi, me aqë mundësi financiare sa ka, shet lojtar, blen lojtar për të ruaj duratë formën e grupit që ka kryuar Tuchel, ekipet e tjera nuk ka shumë Juventusi në Itali? Juventusi po më bën shumë përshtype me mërkaton që po bën, nuk e di ashtë një mërkaton që blen lojtar, që të heqi lojtar, pra Pjanic për Pogban, Benatia për Bonucci, nuk e di ashtë kjo, po në qofë se ruan grupin dhe merë sulmues, atere është pretendent për Champions. Pretendent për Champions. Kemi thuaj se në mbyllje, Klod. Po, nëse kampionatet e tjera, përveç Anglis, janë pëthuaj se të parashikushme se kush do tjetë kampionis, Ispania, Italia, po dhe tjera, Anglija do tjetë shumë e pa parashikushme dhe do tjetë më shumë se 5 kuadra që të luftojnë deri minutën e fundit, deri në ndeshjen e fundit që do të përcaktoj. Jo vetëm nga lojtarë dhe mercato ja shumë e mirë që po bëhet, por do tjetë dhe një luft me trajnerës, një luft mjaftë e fort. Këtëm tha edhe Mateo, trajner fantastik që vështirë se mund të tolerojnë. Sakt, për një natë Brexit në thonjë, Eno, shumë e bukur, një kampionat jashtë zakonqëm. Gjithmonë është ndjekur Premier League, që gjithë botën, por që... Duhet këtë e në origin në kampionat i Anglezë. Po, Premier League ka gjithmonë ndhuron emocione. Është më shumë intensive, të pak të në këndështimin tim, se gjithë kampionatet e tjetë, absolutisht. Gjithë skuadrat janë deri diku në kokë me njëra tjetër, në këshu që pse jo, i ka gjitha gjasët për ndhuru emocione. Këtë ndjekë më shumë të? Unë nuk jam dhe ajtë tifoz, sa t'japti për saktim spesifik se kënë nga kampionatet njëk më shumë. Njëk spanjole më shumë. Nuk e di... Gerti Serina. Premier Liga më se jo. Premier Liga, sigurisht më shumë. Entella, po ti në i kampionat që veçon? Shqiptarin e ndjek në iherë? Shqiptarin në iherë, kam ndjekur, në ndesje. Tifozë jo, Skënderbeu ose Korabi ndo i herë. Skënderbeu në Shqipëtarë. Kampionati jonë Shqiptarë do të ndiqet masivisht nëse do t'jen ata tifozë që ishin Francë në stadiumet këtu. Të gjithë jo, sepse janë dhe nga trevat Shqipëforë që i kanë ardhë në Francë. Duhet mentaliteti pastaj, duhet të njëtojt mentaliteti. Në mos fizikisht, naturalizohen prapë me vëndin. Këtu e ka. Mirë. E mbyllim edhe për këtë mbrëmje, do takohemi në fund të ditës, kemi përfunduar, falenderim të stuarit. Po, sigurisht, Entela falemderit, e në gjithashtu, Klodi, Mateo, për është të dytë pjesë e Euroskanerit, finale, si dytë, asë njëherë. Vesian falemderit, misë pathurje, do vazhdoj të jetë afer, edhe afer datës 21 korik, apo s'ka lidhje? Absolutisht. Absolutisht, po, po gonë falemderit. Do kemi lëvizje. Natë në mirë për flitet që po bërë reforma, Rama do i detyroj ato të gëzojnë si islandezët.
Flitet, flitet. Gjosa për bakur. Faleminderit që ishit me ne. Takohemi sot në fundin e ditës, një natë për para finales madhe, me të ftuar të tjerë, me informacione të tjera. Edhe natyrisht me parashikime dhe me kuotat dhe me prakndeshjen, sepse në fund fundit për të gjithë dëshirës apo ndjesive të tifozërive të gjithë secilit, finalja duhet respektuar është një finale. Francë, Portugali, me sa po shoh, shqiptarët janë hedhur të gjithë nga Cristiano Ronaldo. Mirë, edhe pak asnjanët. Një finale gjelër, sepse thamë pak që dje, dhe Franca me gjelat edhe Portugalia e ka pasu pak se logo gjelat. Kështu që nuk e dim kush do dali gjeli me i farë, do mbetet për të parë. Natën e mirë.